Henjer, shakoj, ju magoni, edhe mirë se ardhën në reagimin e ri të cma e love që është epizodi 3, edhe epizodi i ri është Eltoni vjen nga përpusten vetëm për Elhamën, edhe konkurentja e re i bën lug vajzat, tash prap kena konkurente të reja, tash prap kena lug, që shkena basin një cma e love në port, tash lug a rikëthejet. Së që vazhdojnë me reagimin, për njësën që për më keshën me qëto është që kërë lupa It's My Love, po ma qëtë. It's My Lovin, edhe e dyta është Bon Jovi, It's My Life. Në është ta YouTube i ka menu, ka thonë, mësë në është ta ki ka bubre, i këtë është me ngu Bon Jovin? Jo, yeah, It's My Lovin, po du me këshurë. Për e se, pa e vazhdo ma shumë, më thamë me like, subscribe në sinë e tri, rritë në numërën sa ma shumë, edhe shime me video tjera, të e disa, që ta shime me video tjera, vazhdo me këshurë një qëto. Edhe normal, Coca-Cola, ku është Coca-Cola, që ku është, edhe vazhdo ja. Përshëndetje, mirë se erdhët në emisionin ma të i, It's My Love, është sezona 2, është emisioni 3. Edhe veç me jau të regu që ora është tash 5 e 1, ora 5 e më nxezit të në bekshirë It's My Love. Bora e buri fort, që shi, bora, a e mirë, shë e punë. Po pret beba. Nja është gjithmonë konkurë. O, tash bora, që u konë fëmija i borës, po pret tash bora tjera, tash po vine edhe bora tjera. Sonte të kemi hyrje të reja, kemi plot hyrje të reja. Fillojmë me njëherë me djem. I pari në vje Enveri, eftojmë në skenë. Me duartë rëkitje ma të fort. Ej, Enveri, kjo është pra hyrja e re në mision Enveri. A dhe jo treshë, se dy shukon bakje, kjo është i treti, a dhe. Prezentohu. Unë jam Enveri Lluri, vi prej Lipjonit, jam fotograf. Jam 20 vjeç. Për çka ke vendosur marr këtu? Ku vendos më ardh, më u kallzu djamë se çish do të më bëj një çik për veti. Oh, ai dai dai dai, do të shoh, ai do të shoh, ai do të shoh. Me vetja na jonën pik të dy çikave do më bëj. Këto çikat këto njëna. Këto nuk janë çika, këto janë bukuroshe. E ftojmë në skenë kandidatin e dytë, vje nga Xhilani, apo më mirë mos më kallzojnë vet, ata kallzojnë vet, është Taulanti. Taulanti, okay. Taulanti për Xhilanin. Mirë se erdhe. Si e? Shush, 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 shush. Ka është pak shush? Mirë se erdhe. Mirë se erdhe, Valena. Bëndohet këj sa Valonin, mirë se erdhe. Nice. Ta u lonti? Nga Gjilani. Nga Gjilani. Ma shumë zdo me kalzu për vetën? Ja, pilojnë anonim. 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 Përshka ke vendos mardh? Po, me njoftu këto vajzat këto. Vesh me njoftu? Pa, vesh me njoftu. Jo ma shumë, njerë. Ma njerë, po me kashve në olëm. Kandidati i trejtë e ka jam njën gati si temin. Val, eftojmë në skenë Valin. Hej, Valin, Karlone, rasisht, jo, shtash. Val, mirë se erdhe. Mirë se jo gjeta. Si e? Mirë falim djerët ju, si e në ajni mirë. Ti emocione? E, jo, jo. Aty në prapa skenë nuk pate? Ja, s'pata, edhe po momentin s'kam. Nuk i? Jo. Jam Val Kajtazi nga Prishtina, mosha 30 vjeçore. Arsyeja pse kam ardhur në këtë program është për një eksperiencë të re në jetën time dhe pse jo ta gjej fotën e jetës. Përfundon se ja këtu si kalova pushimet verore. Nëse vazhdojmë. Nuk ka shtyp pa njoftën. Vjen nga përputhen 2. E ka provu fotin atje, ka thonë që do ta provon këtu sepse këtu po i doket emisioni Marral. E ftojmë Elton Maksutin nga Tirana. Për juve që keni këshur përpusën, në ashtaj njeni, unë e s'penjë e Eltonin, se dija që ka bon përpusën, të këshurim që po bënë një të smaj vërë. Mirë se erdhe. Mirë se ju gjeda. Si e? Mirë ju. Se ke vendosë më artu, Elton? Po të shofim më zhjem dashurin këtu. Dashurin? Vetëm për dashuri ke artë? Pa dhe për me ne të Kosovë, se e Kosovës jam. E Kosovës, je kalëgjë vendash. Po, unë jam nga Ferizaj më rëgjin, por jetoj në Durrës. Në Durrës? Andre ime gjithmonë të jetoj në Kosovë, pse jo më gjithë dhe i nusë nga Kosovë. E kemi edhe një hyje të rejë një vajzë, e cila ka ardhë drejt për drejt nga Gjermania këtu. Për me qenë pjesë e këti show, eftojmë në skenë, edhe kjo është Valë, Valë, Valmira. Eftojmë skenë. Mirë se erdhe. Ma ebni një mikrofon ju lutem. Ku shukon kameraman? Ku shukon kameraman gjithë pjesë? Pse ja ka një spray posti me që... Ku shukon kameraman? Në gjenë të koka, ku shukon kameraman? Jam Valmira, i kam 25 vjetë, jetoj në Gjermani edhe qashot. Edhe qashtu, qashtu, qashtu. Nuk kemi me... Edhe për ty, dhe ishta diçka me thonë, ma ke o fjallin herën e kalunit që epizodin e arshëm, ka me bon që aton, po se ke majtë fjallin, mjekrën me hek. Se majë unë jam rrantë.
Po, e tash i dumi vet, këta dy analistat... Nuk i po e që më tu jam rëndë, që në rajë shumë. Po, këta dy analistat dumi vet, që a jeni për me qitë në votem, so po thojnë me hekë, so ju. Mjekërën. Mu me hekë. Jo, me hekë mjekërën. A, me hekë mjekërën. Më qitë në votem, ty. Mu me mlonë. Shomenër, Samedi. Shomen. Mjekërën me qitë për emisionit. Më qitë votem, so po thojnë, po, so ju. Mire thari goni, mjekra është për djemë. Atër për këti momenti, shkoj me votim në faqe tona Nismajlov, underline first dhe në Vala Malasho, ku muni me votu, duj me bo follow, edhe votoni Samedi është në votim. Samedi jo, është në votim. Doni me majtë në emision, apo zdoni me majtë në emision? Ma, jo, Samedi mos ka bëni me ek për emisionin. Mos ka bëni me ek për emisionin Samedin. O kry, Samedi është aman, përse ekni. Mishen, me njëherë mas ati votimi është dhe votimi për mjekrën teme, A doni një valen me mjekat, a doni një pa mjekat. Number one. Që është, sa që kapët të nasit me bura. Veç edhe kratë, mi ti nungë se ti në haun shkën. Mama qirin të kushka jene. U samet, bre. Bravo samet. Arsia pse ko morë një smajlëve është ju kalëzajt. Dhe djemëve që dojtë që dojtë më silë me femna, që dojtë me bu një femën për veti, edhe sanë më shumë. Kena me po që shtojnë me? Dëse që kom me po së konkurencën e. Boba! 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 Në vini të kua Boba. Okej, unë jam Val Kajtozi, vinë nga Prishtina, mosha 30 vjeqare. Arsyeja pse kam ardhur në këtë program është që të gjej fatin e jetës, me këto vojza ka shtë bukura që janë para nesh. Andaj, me gjithë këtë që e thash, Shpresoj që do votoni për mua si kandidat për asamble me numër 34. Ju faleminderit. Taulant, na nuk shefim ku gjo. Je djali tezës Lemit. Që ka shef këtu. Po, nice. Po, arsyen pse kam marrë ta them shkurt fare, kam marrë për Elhamën. Po, lodhëm as për gjimë gjatë. Elhamja, Eli aty me preferenca. Po, di pse Gjon e lene kete kështu, se për këto më duket s'kesh rëndësi kur gjo tjetër, veç mu shashtris, dikush mas këtina dhe këm mas dikuj. Në shashtris? Samedi. Me më interesur një thea me Valen, s'ko shonë me ma morë as njën këtë. S'ko shonë të asë njën. Shonë s'ko. Okej. E në veri, këgja një varë vetëbësimin nëllë paskam. Enver, një enver që shtu ma moti ka posi farë vetëbesimi, po... Ku është dalimin mes pëlqimit edhe dashnis? Ajde, duri me jemi një përgjigje të sakt, edhe dini që farë përgjigje duri me jemi? Dhe më duri me pëlqy edhe me dasht. Djem! Me na pëlqy, na pëlqen ashta kritë sanë edhe na pëlqen, ama me dashuru e dashuru në mbis dikë. Gabim. Dalimin mes pëlqimit është edhe dashnis? Është si një lule. Ti kër një lule për qenë të i këput, a ti një kër një lule e dënë, të ju jitë ato. Kjo është për i të modit Eldorado. Kjo është fakt edhe zbën dyqysh ndryshe me tonë. Se te pe provojës për folë dhe më thama po. Kur të folë, unë kem shelë gojën, a bo. Unë respekt të dhash, kupton nuk është nevoja të ti dhe është direkt, dhe më thonë të kisha vazhdu, sigur, ne përbëjmë një diskutim, edhe në fund e shofim kush fiton, kupton? Nuk ka nevoj... Kuptova, valla. Më mirë që si kuptonis. A shkjo dalimi mes Kosovës dhe Shqipnisë në foljëna? Come on, së është dhe qa që kom gjikume me kuptu. Që nuk të besot se shumë i luash, unë këmenuf që e ki ndrysh, ama ki ndrysh e po dalë rigan. Në ashtë edhe ma vu ndryshon halen ma shumë mendime. E dhjën e ku i ki ti pikat e që më stanin. Hajden? Po krejt për di. Ku? Krejt. Ne i se pas. Po hajde thuje ku? Që s'po du me folja dhe s'ka. Po s'po deshe t'i këtu kriju për vete. Po t'i ovlo t'i pjanis veti porit a një vjen shkri tu mu gju, qka t'thash mërone. Ta pëdën ma në lu, po është zut, na pëdën ma në lu, veç fal. E anu lej takimin. Shimin. Qënë e ki? A, loj. Ma në lu takimin. Po kryj, rigojnë... Ti e veç që se kam, po ti pëse po mi gjunë mu, s'u në ka thonë rej sa me dollë me bo takimin. Oj, mafiosht, këtë vetë të anë le takimin, në lanet. Mafiosht, nice. Prim veti unë pa thonë Antigona, pa thonë Valone. Që shpo thute. Shkaj, ke vetë najherë. Që kjo është që produksioni, në fillim, visë sa me thonë me bo takimin, nuk i lojë mu bo takimet, sepse kem po që i në bo për zhje dhe për shpet e shpet. Jo, veqë në loja s'kom pos. Që Po, e kom si një loj pëlqime. Qa, i një rohë. Shë shtres. Më shqiti bejtë.
What the fuck's going on? Qau bo, a në ljohë për lanë dhe para për qimë shkën e pudhë. Qau më më në ka botë? A keni PMS të dyta, qau bo? A dorë dhe shka me fullinë. Nuk është të PMS. A dhe jepi fullinë. Kisha dorë i gunit mëse më halujen me një puthi, kisha pëqunë apë puthi qiken, që i demek mësë është ljohë, se kjo është ljohë për shjeta shqeqore. A dhe kur të shpif ty di shka, rësër jazë më skesh. Se dhe tjeni të kish. O valena, përfolin analista. E në mire dhe ku ka edhe ma bom. E në mërë. Ja ka njësë dhe këmë më buka në të ati preferum. A e në mërë boba dhe ku ka këmë. Ljoj valena është. A shqoj, a shqoj, a shqoj. Ljoj. A shqoj, sik, se më rojë dhe letra së mujda me. A e te që shkëseva që atë. Slo mu shënë aga në ditë e më. Ljoj. E, hajë Samet. Se kanë të maherët kungjat, ku t'i bajsh për halk mullën për veti, po. Edhe aja, mas porin, epizodin e kalun me mizis priti me zgjell. Po, diku e ngullet. Po, nga tash, me mizis priti me zgjell. Nga. Po, dhe kjo është shtres, minerta po. Edhe dje, po, i dal ke kra ngrop tina, e tash ti kanë toni drejti fitën, po shiit ku shoj drejt, e kështu ju hini hilja, nga, nga, jo veç ta kry. Po veç pak, po jo asë që dalë, po veç të fulli be, veç pak. Qa me fulli bre të jo, qa me fulli, po lem, po lem të fulli. Ble bre le të fulli origan, le le të fulli. Shurin da ma. Po, trafo, po trafo zanë, bu. Normal të. Po trafo zanë, bu. Po të edhe, edhe veç pak, nga. Qa pas tam, këshirë qa qik mirë. Po, ymë në s'ka me të amrë. Ja, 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 e zdalë. Edhe kisha po veç pak e rigunit, po pak ma burë. Se për qëta e kanë lojë jashtë emisionit e për njohë, qështë pëthu, te edhe kje e latashti, kështë thonë mu bom ma burë, pak së pëtu. Bravo Samet, bravo Samet, kështë pja gjumë pjallë, bravo. Samet, si të një tasë që apo folë, mas folë. Ja, ja, pret, po gabë. Me spreq me dorë. E, me spreq një, me spreq me dorë. Së burë, se përsojën burë në tani të kalëzit. A, po shi, e të të lafernat. O, kry. E për zotin, a. Sa medje ka kry. Jo, kur s'ko fok të kë, kur s'ko fok të kë, që shto, veç folë, që shto. Êshtë e në të janë zi gjokën rigonit. Qëtë është gati më bo film papare, hajde. Tungë e kije. A, shuj, shuj, rëjtë atë. Tanguim valin. Qështë me fulla, dhe ty me fulla qështë. Ja, ja, pa ty. Dhe me fulla se qështë, o, ty, o. Shuj, be rëjtë atë e se miri, ja. Hajt, hajt, posëm shtim me fulla. Po, burë, kjo njëm i bindi që asë alfabetin së dhe në. Kosh, be, te, veç pak. Ma, bre. Alfabetin? Shite shvetor, shite shvetor, shite shvetor, shite shvetor, pa lejës e shite shvetor, këne kongrev, sot monësh edhe full pjot plesha. Pa, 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 ashtë, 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 ashtë me haram, me feja ju. Psa ti orë të me nakën kallë, që ashtë, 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 ashtë. Qau nga burë? Shuj, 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 shuj. Mërte, a shuj, rej qatë e rej. E kuptum, leta kryin vali qatë e rej. Po qa, po pësë si ndërhyva këti? Ti ndërhyve. Po këti pësë si ndërhyva? Po vështi. Po këtë full mirë. Po si e të burë, rote. Jo. Edhe aj ka ditonë. Jo. Ta dhe kejtë dhujnë. Po si e dhe, si e dhe. A, jas, po të fedoj, po të kalëzaj. Ashtë në votim, kësa ashtu? Tip interesi. Ishtë ka një mënë me votu kunder. Te ishe me zëverë, bu. Leta kynë, vali. Ina qi ishe, te. Qetsit e dytë. Qetsit e dytë. Në skrejtë, what? Ej, jeni ka, jeni ka, më zgabëni me prejkë, sa me jeti më zgabëni. Samet! Mahan. Pse se kri të trimbunë, Samet? A, boba. Boba. Mytë, Mahan. Bravo, Samet. Bravo, Samet, që ti krejtë Samet, fëllme të shlirë, më sanin, emisioni është rilë për qëto. Bravo, Samet. Bravo, bravo, Samet. Klëshorë. Klëshorë! Tosh. Samet. Hajde, ma, Agnes. Mena me i qikë se sot ishka e zërshme. Mena, mena. Rigone. Rigone. Pakar, ej, karavish pak, karavish pak. Karavish pak, ej, Rigone? Rigone, a s'ke di qëtash bife, a komu dojnë takim me qëndrezin e këtash 50 një takim, që edhe që ati mune më bëna i problem, ani Agnes. Baba bëdall, që e bëni këtë pytje? Ja, loja, anulloja, anulloja. Valon. Nuk ka një minut që Agnesa tha ka pëlqim, ndërsa vetë po s'ge dhe Rigonin, a po bën për loj tash me hi në trekantsh. Lojna. Me po gjeluze pa qëndrezin.
Ne doj nuk kam, nëse kanë këta dë. Dyjat keni luj, dyjat. Jo, jo, nuk kena dëga su në asaj. Jo, jo, Petret, mos më përzimo me dyjat keni luj. Një fjallë e shkutë dhe sakt, Rigoni dhe Qëndresa vetëm Sheshnikan. Nështë nuk jenë asë një unë skenar, nështë hisë jenë të po skenar, ama jenë të e bëni farë si lujtë shohut konkurentat. Ajde përbujnë a qëta shtakime, ajde përbujnë a qëta takime a jo, mësë nej përzvede e takimi tjetër, qaj tre kanë. Një farë shohu i komplikun. Te për shaj e fel, asë Kasparovi, asë Magnus Carlsen, asë Kërkosheq. Sa uftove për takimit, sa anullove, sa tha rosh pishmon për du më këthyt, tash, cilin takim për du më pranu? Unë me atë e këm të pranu, po? A tjetër që këm me zhvillu, po, po edhe me atë du me do një takim. Okej, okay, nëse delti me këto, në zdal një ty. Lemrë këtu flesha. Ku varë shohë i rona. Jo lojna. Në ndry, a banë veç pak dhe të fulli? Lënë sa me dhe të fulli, hajte sa me të thuje. Dhe shpru pëse qa është kjo antë. Nalo ve burë në hertë, në të fulli dhe kosh, po të nalo në një kosha. Veç pak. Një gjithë dhe shonën, bravo. Pas pare qëre, po që se thashu në fillim, kumë gjatë, po u parë në kune ju ngollë. Në që gjemaj labri, po është zëtë në fëllë në seria së burë. Babe, babe, veç pa ka digu në keqë, ketë këshim vitë, veç te i mirë i ashka. Veç tru me jo, që ka të thata, po. Sa me në malu veç pak, vetëm pak. Tema, të me rrështë që ka të sanë. Veç të ka fort zëtë i ty jetë me qëm, dishëm, ketë kukla im na, po. A mo veç pak, deshta me fort Agnesa. Jo, jo, të kësë kom nalu. Unë e po du me ju thonë që kjo emision rigon, edhe të tjertë. Jo, më këshërë shka thëtë e jetë një veç truni ti shka thëtë. Bravo, Samer. O, shë që është këtë këshëjë. Po të ki drejtë që është. Falë. Samer, di edhe më smjë thirë në emision mu. Shtu që dhe... Ja, ja, jo, pa mu. Nale, nale. Në këtë emision... A banë valër një shpa? Urna. Nëse mas pari e ka po vetin se që këto e minu kanë me zgjën takim, mas pari në epizod 2 në ka ullë kejdo e neve pusht, e nuk e zgjën dhe kur kanë, se e ditë që se pra në kërkosh, për që ta. Kush, Agnesa? Agnesa. Bravo, bravo, bravo. Bravo, Samet. Bravo, bravo, bravo. Le të fëtëm volja, ose se Elhomën së mbëlqenë, këshëri qëta pranë e la tretë, në vlo mu kushë mbëlqenë një pranë e zëtë një për qëta. Sko faj fa për kërë. Vesh me një dohet. E mire ko, e. Se të Agnes, po edhe të shkë, edhe të qatë diragaci. Qa du bëjën, që ku e ki valin për po atë, dhe të ati me valin me mu e fite, x. Tung, tung. E se këm problemën, a bedin, a pet. Jes, është kënor. Fa një shpreje, garant agonin e dite me cenzëra një shtot, po qa k***a ka ndodhë, alla ide. Qa o ka bo, qëtash titullë është konkurentja e rej bënd luk vojzat, po jo. U bo luk a një shtash me srigonit, sa me di bënd luk pak, qa o ka bo. Qa o ka bo. What the fuck's going on? Hajde ka dhe ti buk se po kesh, vole. Tash nuk ka dhe zloja dhe tash jenë dy frujme të madhe. Urna, Enver, Enverin. Se, Agnes. Pse u gjujte, e qëta është pëndohet është ka botë që kjo luka që është në titull. A shumë e ka luftëm për me do një që në mëmendit të shumë. Po pëse po kishë kur po foli onë? Hej, urna, ka dalë pak zbute. Une, ndashe e zbute, ndashe e përcoj, qa du bëjën? Ej, që pësë... Vale, atakimi jëtë. Okej, vesh ka zëmë arsim, pëse po kishë kur po foli onë? Kesha se nuk vendos të nuk cakton të takime për mu. O vlo, unë e du me dole me të, a i edin ma mirë me këndë me dole. Unë anulloj takime me të, a i tha volja, që e volja për po, a bë takim, bë që a dur me të smirna me ty me ato, a një asma pak me ty, që e të zerë. Ej, sef të qëta është fulli qëtë me mu më së full. Bravo. Qëta është për thëmë? Pute. Bë, hajde të kjurëm që ka po bënë. Volja, takime. Qa k***a ka ndohë? E dhe fema për bëllohën me zveti, Agnes. Calm the fuck down. Qa ka bëhet? Edhe u krysh kë emisioni. Qëkë ke krejt It's My Lovi, që bu luk. Jo prej konkurentës të trej, qësa u bu prej krejt. Rigoni këndër Sametit, u bu qaj trekonshim. Masaj u bu qëkë trekonshit tjetër, qëkë Agnesa, Qëndresa edhe Rigoni. Qa ka ndodh me këtë emision, nuk e di. Dona me editu, dona me prej bol. Nuk e di ako me pas kuptim qaq argumentet, po që ku jena këtë.
Që kjo është krejt reagime e smalovit, më saroni like edhe subscribe në sceni 3, komentoni si qëfar menime keni për krejt që to, për krejt qëfar luge që ka bot, dhe qëka është prej me, prej agonit, angashi, mitrovic, peace!